kalojmë tek receta tjetër, erdhën produktet në tryez. Një recetë shpejtë edhe kjo në minutat që kemi në dispozicion, sepse do t'ju tregojmë pastaj edhe një mënyrë tjetër të vendosjes së kastraveve të shi. Po na doli koha, po na doli koha, do të dushojmë. Po e bëjmë dushi. Na del koha. Ti bëjmë dushi. Do prandaj se duke bërë shpejt. Se truket do t'i lëm pak më vonë. Po, se. Sot si ditë e premte kemi ngarkuar mirë. Jo, të keni ide për shtëpin. Përfundjavë. Atëre, këtu e kam unë 7, 8, 9 e dini më tani që elo këtu derisa të ngrohet mirë te nxjerrja, kam një supë shumë të thjeshtë me domate me oriz. Orizin unë e kam këtu sërish. Që më teproj, edhe jam, direkt vendos gjalpin me vajin. Kam domaten. Ja, mos e vash. E shkrim me pak. E tres më sakte pak vaj. 8-9. Përse ma mban kokën më njanë? Përse e kështë e vëm pak me vonesën. Ah, moj Albanë. Përse të shkri gjalpi, se këtu jemi. Shojmë dhe produktet ne, dhe kemi gati në të cinë. Shojmë dhe produktet dhe jemi shumë, ata më këtë të gani me vetë. Po, për të ngrohur vaj, sa të shtojmë kripën dhe qepën bashkë me të, që të mos në kërcasi shumë. Pra, një supë verore me oriz dhe me domate. Kemi një qepë, dy domate, një luk gjele salc e koncentruar, tre luk gjele oriz, një luk gjele vajulliri, dy luk gjele gjalp, një luk gjele niseshte dhe buljon mishi apo buljon perimesh për të rregulluar shijen, krip, piper, i zi. Gatuajmë, tani ndjekim hapat. Sepse salcë e domatës dhe ashtoj direkt. Marë pjesën që kisha unë të qepës. Ju e kaloni në blender ose në rende. Që të keni atë tretjen më të shpejt të qepës. Tek tretja e qepës, unë që kam të një gjurë pak më ndryshë, është qepë e njomë. Sepse doja të hiqja dhe qepën e njomë. Ja. Të qepa e njomë. Apo të qepa që mund kemi, direkt, pakës krip. Mua nuk do më lodhi kjo gjë, sepse unë gati për thuaj se i kam të bëra gjërat gjitha. Këtu do të shtoj salcën domates, tek, të qepa, duke e tretur me piperin e kuqë. Ja, na merë këtë njërën e kuqë, shiko sa njërën e këndshme që është. Dhe kur fillon, lëshon aromën e vetë, piperi kuqë me gjalpin ka një super aromë. Pa tjetër që e përzi e mirë, si kur se bëdhe shtybjen e qepës, marë një lugë. Shtoj një sështen. Përzijej. I shtoj të gjitha, si kurse. E kam këtu. Me pak ujë, bëhet tretja akoma dhe me mirë. Dhe të shtoj. Orizin? Orizin. Të ku kemi perimet. Domaten. Largoj.
lulen. E sëllë ambitryes, e di që do akoma më tepër, po në duhet që ti sistemojmë e ti organizojmë këtu në tryes të degustuara dhe ti fotografojmë për ti patur në rrjetet tona sociale, pra tava me perime të mbushura dhe ëmbëlsirat janë aty mbi tryes për ti bërë këtë panoramim. Sa të bëjë në domaten, futi foto, futi një foto sa të bëjë në domaten. A, bravo, letësoj e qik në në spunën, hajde. Ja, po duhet t'ikin a vujtë se së të delë për fotoja. A mama i bëjë një video shumë ato, a vujtë që të kuptojnë ta mama në visa se si është. A, bravo! A, bravo! Ja, gjenë të fotografe më është sot, po nuk e di se si më është sot. Aty në Instagram du t'a kesh këtë. Tek rrezja jonë, ku postohen fotot, videot, se bëra mirë? E kisha për së gjërë, ja kuptohen. Mirë e ke bërë, mirë e ke bërë, mirë e ke bërë. Tjetër. Ja, të gjithë e këto. Mbaroj, do t'i shtojmë edhe një seshtën, të cilën e tretëm në pak ujë, për të qënë. Tani, unë e tham të zjerë orizin, nuk më duhet shumë. E gjithë kjo masë më shkon këtu. Ja. Ja. Kjo është shia që duam ne. Ajo. Shia e gjysheve. Ajo.